Një grua e re 25 vjeqe, bashkë me djalin 6 vjeqe, unë bën jetën tragjikisht në aksident. Makina me të cilën po udhëtonin dolin nga rruga dhe përfundoi në luminosum. Aksidenti tragjik u shënua rreth orës 14 në rrugën Antipatria të qytetit të Beratit. Claudia Xhaferaj drejton të makinën Mercedes-Benz, ndërsa djalin e kishte në sedilin e pasme. Si shihet në pamjet nga kamerat e sigurisë, 25 vjeçaria humbi kontrollin mbi drejtimin e mjetit dhe përfundoi në lum. Pamjet tregojnë se rea nuk ka frenuar në asnjë moment, ndërsa kangjëllat në anë të rrugës nuk kanë kryer asnjë funksion për shmangjen e tragjedisë. Por në pamjet e siguruara nga një kënd tjetër i rrugës, duket mjeti i 25 vjeçares që futet në një parakalim të gabuar dhe pas këtij momenti humb kontrollin, duke dalë nga rruga e duke rënë në lum. Qytetarët vrapuan për të shpëtuar në Nebir, por nuk ja donën. Ata thyen xhamin e makinës për të nxjerrë fëmijën, ndonse tentativa e tyre nuk ishte e mjaftueshme për ta shpëtuar. Ndërkohë në vendin e aksidentit kanë mbërritur zjarrfiksja dhe policia, të cilët bën të mundur nxjerrjen e trupave të pajet për rreth 30 minuta. Burime thanë se 25 vjeçaria po kthehej në shtëpi pasi kishte marrë djalin nga shkolla private, ku u zhvillonte kampin veror, ndërsa policia po heton për shkaqet e aksidentit fatal.